E ka përcaktuar Resulullah s.a.w. ka thonë qeni zi. Ka thonë Muhammed s.a.w. mos me qenë, se friksohem se pe hupin një farë të tërë të krijesave të Allahut, kisha me urnu që kret qenë me mytë. Mirë po ka thonë, po friksohem se pe hupi kret një loj, që Allah ka dështi ka kriju. Por ka thonë, ku ti shihni qenë të zi, mbytni se ata e në shejtane. Qenë i zi kret, që s'ka as një pik të bardhë, që s'ka as një vit të kuqe apo të verdhë, apo në ngjyrë tjetër, i ke po do qenë, në kështu për një mes për shoqë, si ne po në televizor do që pimojnë, do Turqis, do koktare, manekene, se ndë që pimojnë shpej, edhe vetlo të zizë, edhe likurën e zizë, pivizlojnë si kur panter, si pum me qenë, as një pikë se ka, që kjo është shejtana. Edhe ka thonë Muhammed a.s. mytë, kur ai zikret, mytëne ka thonë se ai është shejtan. Dhe kur të qëndrohet në gjales, në gjarpën, apo në qen, e përjeton vdekjen njëjtë si kur që e përjeton gjarpëni apo qeni. Dhe thot, mytët, bo aki edhe me guri mush me mytë, se kështu në gjuj guri, së në mbytë gjinin. Po kur të qëndrohet në një formë, me lejnë Allahot e bënë këtë punë, atëherë mbytët